Po të fundi për këtë njerëzit barabarë dhe mërë. Kujti thash, ma kujti thash. Po kush jeti mërë? Aj që bon, mërë, aj që bon. Aj që bon. Dragon të thash. Si prek me dragon të. Ska një që prek mu, dragon? Dragon të lukem. Ne kemi artu me votat tona. Zotrotet ka emruar krimi organizuar, ka emruar e Tirana. Nuk mund të hyshtin kuvën para nesh. Po, nuk mund të hyshtin kuvën para nesh dhe mos ta provokoni. Bashma të, ushtarin e Ergysa Gasit atje, që i thot vetes ministrët brëndshëm, është një ushtar i Ergysa Gasit, një pinjolli e Enver Hoxhës. S'ju vjen zërë, s'ju vjen. Me i zërën. A është një ushtar i Ergysa Gasit. Foto. Një ushtar i krimit organizuar. Një pinjolli e Enver Hoxhës. Që për ndjek opozitën e kare me polici. E më shtyra. U i që dore la më shtyra. Mos e prek more. U i gëllar në linë rada. Mos më shtyra. Mos më shtyra. Mos më shtyra. Mos më prek. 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 Mos më prek.